Si ndihen banorët e pustesit? Cilës etni ata i përkasin? Jan bulgar apo maqedonas? Në qoftë se ka kërcënime, duhet qoftë në bashki, qoftë në instancët të tjera shtetërore, sepse shteti funksionon me ligje, e në përcaktuar gjitha gjërat si duhet të vazhdoj këtë census, ata do përgjigjen para ligjit. Unë e Maqedonas, jo unë, gjithë pushtet, gjithë zonës Maqedonas. Instati është munduar që të japi sigurin në lidhje me këto tre pyetje që ato do shënohen si ashtu siç ata i vetë deklarojnë. Maqedon të tjeli, mi e më drugi. Zho identitet është të qështi intime, qështje personale. Ati e bara atë bujerski pas është, to e qisto ekonomiske pricina. Kaj një qarë jemi neve, që duhet ju vetë, ne jemi njerës. Liçenasi ose siç njihet që prej vitit 2013 Bashkia Pustec është shtëpia e së paku 3290 banorëve. Kjo referuar censit të vitit 2011. Por që nga ajo kohë kanë kaluar 12 vjet dhe numri i sakt i banorëve të kësaj bashkie pritet të mësohet në përfundim të censit që është duke u zhvilluar në Shqipëri. E kur përmend pustecin, të parat gjëra që të vinë në mendje janë prespa, tava e krapit, stereospase dhe minoriteti. Duke huazuar titullin e romanit të famshëm të shkrimtarit Spase, pse, sot në pustec, do mundohemi t'i përgjigjemi disa prej pseve që ngrihen mbi këtë bashki. Në Shqipëri ka nisur regjistrimi i popullsisë dhe banesave, një regjistrim i cili nga gjithë parashikoi që do të ishte me debate. Por, nëse debati në disa zona të jugut është mes Shqipërisë dhe Greqisë, në Pustec debati është midis Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Debati i cili ka arritur të zhvendoset në Shqipëri një përplasje e vjetër mes Bullgarisë dhe Maqedonisë tashmë ka skembeteje Pustecin. Por, si ndihen banorët e Pustecit? Cilës etni ata i përkasin? Jan bullgar apo Maqedonas? Këtë do mundohemi të zbulojmë. Pusteci është i zbrazët gjatë paradites, pasi ata pak banorë që janë larguar në emigrim. Çdo mëngjes kalojnë doganën e Goricës për të punuar në Maqedoninë e Veriut. E ata pak që mbesin, kalojnë orët duke gjerbur kafen në lokalet e pakta të zonës, ose duke u kujdesur për kafshët, punuar tokën apo duke hedhur rrjetat në liçenin e Prespës. Por pse Pusteci është rikthyer në qendër të vëmendjes? Përgjigjen e kësaj pseje e gjejmë tek censi. Përplasjet disa vjeçare mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut, të cilat i kushtuan fqinjit ton lindor, jo pak telashe në rrugën e integrimit evropian, tashmë kanë zbritur në 9 fshatrat e bashkisë Pustec. Banorët e kësaj zone janë tashmë në qendër të vëmendjes të Sofjes dhe të Shkupit. A janë ata Maqedonas apo Bullgar? Unë e Maqedonas, jo unë. Gjithë pushtet, gjithë zonës Maqedonas. Bullgar së ta pas, unë e 23, deri më sot nuk di Bullgar. Eshte vërfërini që ose ne nuk dimë që a jemi. Vetë njerëzit tani të shprejnë vëllën tyre. Nuk është ere parë që kemë shprejnë vëllën. Tani është kohë që çdo njeri të shpreh veten e gjesh. Ju vet jeni Maqedon apo Bullgar? Maqedonas. Maqedonas. Nëna Sia. Mirë, nëna. Si ke qenë? Mirë. Mirë. Ne nëna kam një pyetje. Ju e keni përfunduar procesin e censusit? Po. Jeni regjistruar? Aha. Çfarë jeni, shqiptare? Maqedone. Maqedone. Maqedon titeli. Ne jemi drugi. Por këtu lind një tjetër pse. A kanë banorët e pustecit pasaporta bullgare dhe pse i kanë marrë ato? Kanë aplikuar dhe kanë.
pasaportë bulgare, arsyet që i kanë marrë din ata vetë, për shkakun se i kanë kërkuar këto pasaporta. Po pasaporta maqedonse po. Patjetër, edhe pasaporta maqedonse. Pra ka edhe familje që kanë dy bile tre pasaporta. Edhe shqiptare, bulgare, maqedonse. Pra në një familje mund të ketë persona që kanë tre pasaporta. Do të tjerë mund të ketë që kanë aplikuar për bulgaren si bulgare që po presin për të marrë. Është i lartë numri? Them drejtën nuk kam ndonjë shifër sakt, por ka goxha njerëz, domethënë sepse kjo duket nga mbas marrjes së pasaportës shumica e njerëzve kanë emigruar në Britaninë e Madhe, në Angli. Kjo vetëm me pasaportën evropiane mund të bëhet, s'mund të vesh me pasaportën shqiptare ose maqedonse. I njëjti argument vjen edhe nga Shkupi. Borët dika atje barat buerski pasë, shto e isto të shtë. Pra çështja e pasaportave është e qartë. Kanë qenë të detyruar. Kjo që kërkojnë pasaportë bulgare është vetëm për arsye ekonomike. Më erdhi shumë interesant teza e bulgarëve gjatë censusit në Republikën e Maqedonisë së Veriut, se ekzistojnë 86.000 pasaporta bulgare që i posedojnë maqedonasit. Atëherë, si dolën në census vetëm 3.000 bulgarë. Kushtet ekonomike e bëjnë të vetëm pasi Bulgaria është antare e Bashkimit Evropian dhe me atë pasaport mund të punojnë në vendet europiane. Por të mos harojmë edhe faktin se në Shqipëri ka shumë pasaporta italiane apo greke, dhe italianët nuk dalin të thonë se ja këta janë italian, apo grekët se ata që kanë pasaportën e tyre janë grekë. Nuk mund të shantazhoni njerëzit se nuk do të kenë me ekzistencë nëse nuk thonë se paraardhësit e tyre janë bulgar. Pasi kështu, ju nuk jeni të sigurt se ata ndjenë si bulgar, pasi asnjë kërcënim nuk do të mund të ndryshonte ndjenjën e tyre kombëtare. Besoj se autoritetet bulgare janë habitur kur e kanë kuptuar se është e kotë që i kanë lëshuar gjithë ato pasaporta. Ka disa individ në pustec që janë diplomuar në universitetet bulgare dhe tani ajo kërkon për i tyre ndonjë lobim dhe ata po tentojnë të nxjerrin numër sa më të madh të bulgarëve. Por kur të shihni se gjithë këto insistime, madje edhe nga ambasadori bulgar, ishte një goditje edhe më e madhe për Bulgarinë, pasi sa më shumë i bëni presion dikujt apo e detyroni të jetë diçka që nuk është, do të keni efekt të kundërt. Efekti i kundërt është mjaft më. Ndaloni mos na keq trajtoni që të deklarohemi ashtu siç ndjehemi. Dhe pikërisht pasja e një pasaporte bulgare ka ndezur zjarret nacionaliste në Sofje dhe Shkup. Në Sofje, individ të caktuar kërcënojnë me heqjen e pasaportës bulgare për ata që nuk deklarohen si të tillë në cens, ndërsa në Shkup janë disi më të moderuar në kërcënime. Kjo pasi janë të vetëdijshëm për peshën e pasaportës bulgare. Jam i njohur me një person i cili për ndjenjen time ai nuk profeson asgjë. Është një individ që për mua duhet ndiqet nga shteti shqiptar nëse ai vjen këtu sepse në këtë situatë që po bëhet censusi njerëzit nuk duhet të influencohen nga asnjë palë. Ka pasur influencime sipas jush? Jo. Apo thjesht edhe është frika tek këtë qytetarë që mund të hiqet? Shiko, normalisht qytetarët nuk janë shumë të informuar, hiqet pasaporta në shtetësi apo nuk hiqet, por unë them që kjo nuk mund të ndodhë sepse ky census është i fshehtë. Njerëzit do regjistrohen ashtu siç mendojnë vetë, domethënë derisa ligji shqiptar e parashikon këtë gjë. Edhe dy minoritetet janë të njëjtura këtu, atëherë njerëzit duhet të regjistrohen. Ky është një census i fshehtë, edhe e fshehtësia është përgjegjësi e atyre që bëjnë regjistrimin. Por a mund të hiqet pasaporta bulgare? Ka pasur keq përdurime gjatë viteve e të një kuvendi bulgar pranoi një ligj, sipas ligjit do të bëhet një regjistër publik për këta shtetës të huaj që kanë marrë edhe pasaportë bulgare që të shmangin këto keq përdurime. Pra Bulgaria nuk pengon shtetësit e Shqipërisë të aplikojnë për pasaportë bulgare, por nëse janë në lidhje me kushtet i plotësojnë të gjitha kushtet juridike, po nuk ka
një presion për një gjë të tillë është një çështje tjetër, nëse ndonjë njeri ka gënjur për origjinën e tij, ka prezantuar dokumente false, natyrisht në një rast të tillë do të ketë hetime dhe pasoje juridike. Shqipëria dhe Instat, dashur pa dashur, janë përfshirë në këtë betejë, edhe pse nuk na përket. Detyra jon është një dhe e vetme, ti mundësojmë banorëve të vetë deklarohen ashtu siç ndihen, pa presione. Ajo që ne jemi fokusuar më shumë në gjatë këtij procesi është që anketuesi jon të bëjë në mënyrë të drejtë punën pikërisht në këtë zonë në lidhje me tre pyetjet. Në mënyrë që gjua, etnia dhe feja, në mënyrë që dhe familjarët të jenë të vetëdijshëm për atë që kanë deklaruar dhe të jenë të qetë në lidhje me cilësinë edhe procesin që ne po kryejmë. Pra që Instati mundohet dhe deri tani është munduar që të japi sigurinë në lidhje me këto tre pyetje që ato do shënohen si ashtu siç ata i vetë deklarojnë. Pra duhet theksuar një që pasi plotësohet në tablet, ata e shikojnë dhe japin aprovimin. Pra, për këto tre pyetje gjithmonë flasim. Po, për këto tre pyetje anketuesi i tregon tre pyetjet, tre përgjigje që ato kanë dhënë në lidhje me tre pyetjet dhe ata japin konfirmimin e tyre në mënyrë që edhe ne të kemi treguar që e kemi bërë detyrën, ashtu siç duhet dhe kemi respektuar standardet e metodologjisë dhe vullnetin e dhe vullnetin e personit. E individëve. Por gjuha shpërsohet kur flitet për cilindo që mund të ndërhyjë në këtë proces, qoftë shqiptar, maqedonas apo bullgar. Qoftë ka fakte ose prova që ka kërcënime, si nga bullgarët, si nga maqedonësit, nga gjitha palët. Nga gjitha palët, kuptohet, sepse ne njerëzit duhet të jenë të lirë. Të shprehen mendimin e tyre. Nëse ka kërcënime, duhet qoftë në bashki, qoftë në instancat të tjera shtetërore, sepse shteti funksionon me ligje, janë përcaktuar gjitha gjërat si duhet të vazhdojë ky census, ata do përgjigjen para ligjit. Si regjistruesit, nëse nxjerrin të dhënat dhe informacione nga pra njerëzit, zbulojnë. Zbulojnë e kuptoj. Të dhënat. Çfarë ka deklaruar X banori? Sepse ato janë konfidenciale, janë për individin. Deri më tani nuk kemi patur asnjë rast ku nga ana e qytetarëve apo individëve të kenë shprehur ankesa në lidhje me punën anketuesve tan. Dhe gjej rastin që të bëj një thirrje për të gjithë ata individ dhe për të gjithë ato familjarë të cilët ndjejnë apo nuk janë të sigurt në lidhje me ecurinë e këtij procesi për çdo shqetësim që ata kanë të drejtohen në zyrën e statistikave në bashkin Korç. Pra në mënyrë të qendra e qarkut, kur është qendra e qarkut në mënyrë që të marrin sqarimet e duhura në lidhje me çdo shqetësim që ata kanë. Ashtu si që pritej, në Shkup dhe Sofje, kanë qëndrimet të ndryshme kur flitet se cilës etni i përkasim banorët e pustecit. Kam mjera dhe mjera provat, dëshmi, dokumente për ekzistimin e komunitetit bulgar në këto troje, në troje të Shqipërisë së sotme. Mjafton të përmendim që pas krimit të shtetit të Shqiptar në 1912, edhe organet, institucionet e shtetit shqiptar kanë zjerë mjaft dokumente që flasin për ekzistimin e bulgarave në këtë pjesë të Shqipërisë, në Shqipërinë juglindore. Për shembull mund të themi këtu edhe fjalimi Peshkov van Nolit në lidhjen e kombeve në 1921. Pastaj kemi numërimet e popullsisë, mund të përmendim këtu Shqipëria ilustruar nga vitin 27 gëtë të kejtë Selenica, ku tuhet qartë se në Shqipëri jetojnë grekë dhe bulgar, ka statistikët të ndryshme nga Ministri e Brendshme, për shembu në vitin 35, ku tuhet se në Shqipëri jetojnë bi 10.000 bulgar. Realiteti është kështu, për shembu
nu ka asnjë dokument nga shteti shqiptar para luftës së dytë botërore që flet për shembull për ekzistimin e maqedonëve etnik në këto troje. Ajde jashtë na rrecim bulgarsko ofanziva. Kjo ofensiv bulgare për të quajtur maqedonasit si bulgar daton shumë më herët. Nga viti 1878, Rusia ka dashur të ketë më shumë ndikim dhe kështu ka krijuar projektin për Bulgarishën Stefanike, duke marrë parasysh se në atë projekt hyn dhe gjithë territori i Maqedonisë dhe pjesa e Shqipërisë. Ideja e autoriteteve bulgare tani është që atë histori apo plan rus ta jetësoj, por problemi është se tani askush nuk beson në trillimet e tyre se në Shqipëri ka bulgar. Merdi shumë mirë për reagimin e Maqedonasve gjatë vizitës së fundit të ambasadorit bulgar në Golobord. E the me bindje se në Shqipëri nuk ka bulgar vendas. E në këtë përplasje, Shqipëria qëndron e duhet të qëndroj neutral. Zgjidhjen duhet ta gjejë Maqedonia edhe Bullgaria në midis vetes së tyre, domethënë. Sepse njerëzit këtu janë shteta shqiptar, me kombësi maqedonëse ose bulgare nëse do dalin nga regjistrimi. Edhe njerëzit duhet të lihen të lirë edhe nuk duhet të ushtrohet presion. Sepse si qytetar të Shqipërisë i takon edhe Shqipërisë në mbrojnë e vetëm si minoritet. Por në pustec, banorët janë të revoltuar, pasi problemet e tyre janë të tjera. Po e këtë shkejnë, qarë jemi neve? Që duhet ju vetë? Ne jemi njerëz. Po shumë... A të duhet, do të them unë në census. Po pa tjetë... Ju dhe kemi drut... Alin e druve... Po pa tjetë... Ata parku që kanë marrë ata... A po vetë për census në më vini. Neve probleme kemi si vjetë për atë par me drut. Po se dëgjova edhe ne ka njerëz pleq, ka njerëz të smur që tona lenta shi të transportojmë vetneve. Kupton nga mali, por neve s'kemi ajvan, si jemi në gjendje të presim. Edhe kemi blerë në ka dhënë qeveria deri viti që shkoi. Si vjet na thon ndryshe. Është gjuna. Jemi pleq, janë smur. Sa metra kubi duhet një familje? Po një, normalisht 10 metra. 10, 11, 12. Aqik. Në sa është sa lek bën ato? Po, sa dolet jenë vetëm në japin, si për të tëre për neve. Po ka kaq vjetë që marim të shqitë, mos marim është gjuna. Rrugën nga pshati, iqë të është asfaltuar. Probleme tjera, cilat e probleme? Për në shkolla, iqë. Qarë? Për në kisha që shkonë, iqë pare. Këto probleme në kemi? S'kemi asë një ndim, asë një gje, asë një firmera që e lartë. Djali vjenë, po është lartë. Me vështërësie, nuk i pagohet rruga. Ka që e ka i roga, edhe i është larga, korqash. Neve këtu të kemi një, s'kemi djelpar, mua më ndrovi jetë para dhe ditë, mamaja s'kishtë djelpar kush t'i bandë. I bandë të nusja vetë. Problemi kemi shumë, kemi ka koha e monizmi s'kanë vandorë. Ani, gjithmonë kur ka probleme për plasit, këthe pustetën që dhe vëmonis, anë ishtë përplasje mes Bulgarisë dhe Maqedonisë. Si ndijeni ju, për qa keni me thonë për këtë përplasje? Kemi ne Maqedonës, semi. Po. Semi Bulgar. Të tëra ta që janë... Kemi Shqiptar. Pritani. Të drejta në kazan Shqipëria, minoritetin e kemi Maqedonës, kemi Shqiptar. Si të drejta të ja kanë Shqipëri, në Shqipëri të tërë, edhe neve këtu e kemi. Neve Bulgar nuk e zgiston. Nuk e zgiston njeri këtu Bulgar në neve. Po ka pë A para nuk di. Kushka përshaporte, kushka në marë. Tëra ta që janë në udhekje, të tëra ta të më dhejnë. Se tjetëri fukar, ku marim do të ne përshaporte? Kushka në përshaporte? Po. Ato kanë marë përshaporte që i të në Bulgarët dojnë njëve? Maqedonë e kene? Maqedonë e kene. Qa Bulgarë në Maqedonë se kemi këtë atë dokumentin e komane që egzistonë. Maqedonë e qema... Po këtu në Kalamas, ka që ka përshaporte Bulgarët? Ka po në i vetëni... Për punë, zmorën që e Sarjan. Po, a ju kam bërë presione Bulgarët, Maqedonësit tu? Në Kalamës ka arë, bërë asë një. I vetëmi fshatë që ka përshaportën më pak Bulgare, jashtë me kam,
po më shumë ka ata që iqen, ej, ata që iqen patriotët, ata ka, patriotët kanë të tërë Bulgari. S'kemi dru. S'kemi dru? S'kemi. Marja, se këtë, të kanë dëgjuar. Duhen dru, duhen. Tjetër, qa duhet tjetër? Qarë, vojësuan, dru, qa duhet. Qarë që them dru. Qo. Po për këto shere që po bëhet për Bulgari, Macedoni, ju qa jeni ju? O ne jemi... Shqiptar? Shqiptar Macedona. Shqiptar Macedona? Ne, shumë. Në keni Bulgari? Po, jemi Bulgari, ne, Macedona, se themi shumë. Një lodhur, si po shkojnë punët? Cilat janë probleme më të mëdha që keni ju këtu në liçenas, buste? Çfarë probleme keni? Ka probleme fare. Po as me drut nuk keni probleme. Drut shkojmë me gomarin për drut. Shkojmë me gomarin. Me gomarin. Po, ky sherr i madh që po bëhet me Bullgarinë, me Maqedoninë për ju. Zigja. Ju vetë çfarë jeni? Zigja. Ju vetë çfarë jeni? Shqiptar. Maqedon shqiptar jeni. Largohemi nga pusteci me shijen e mrekullueshme të tavës së krapit, por me shijen e hidhur në mendje, të asaj çfarë është duke ndodhur në këtë bashki të vogël. Interesat e dy shteteve përplasen aty. Interesat e banorëve janë të tjera, dhe ata nuk i drejtojnë syt as nga Shkupi, as nga Sofia, por nga Tirana, ku flitet për zgjidhjen e problemeve të shumta që ata kanë.